Përshëndetje dhe mirë se vini në audicionet e Talent Show-t në Agon Channel, Amerikani parin lajme. U takuam edhe për ditën e sotme, është dita e 4 e audicioneve. Të shohim cilat do të jenë prurjet e ditës së sotme. Çfarë do të na sjellin pikërisht në këtë skenë? Kush do të hyjë në këtë skenë dhe kush do të dalë përpara juris? Juria ka filluar në fakt të bëhet shumë e rrept, kërkon talente të ralla dhe të vërteta për të qenë pjesë e gazetarisë shqiptare. Do të shohim çfarë ka në ditën e sotme. E ndjekim. Me Fareda. Nga është? Me Fareda nga Tirana, ha? Po, nga Tirana. Prezentohu me Fareda, emër mbi emër, shkollë. Atëherë quhem me Fareda. Afroçi mikrofonin. Atëherë quhem me Fareda Dorzi, vim nga Tirana, kam studiuar degën gjeoinformatik. Jam 27 vjeçë. Experiență în gazetari, televizion? Jo, nu cam asnjë lloj. Cosa vuol dire essere primo sulla notizia? Ç'do të thotë jesh i pari në lajm? Do të thotë që të pasqyrosh lajmin në kohë reale dhe ta pasqyrosh atë sa më mirë, sa më sakt. Kur të ka lindur ky pasion për televizionin? Se ke studiuar tjetër gjë, je 27 vjeç dhe thotë që okay. Atëherë kjo ka qenë një pasion i imi, në të thënë drejtën. Dhe kur kam studiuar inxhinieri, kam bërë mbrojtjen e diplome, përveç fakti që jam gjykuar nga ana se si kam përgatitur materiali, profesori në komision është ngritur dhe më ka thënë, gocë ke ngatruar universitet. Se? Më thënë drejtën u stepa, se mendoja se nuk isha mirë me materialin tim nga ana inxhinierike. Dhe thash, prapë nuk fola, se doja që të fliste ai, dhe më thaj që ti duhet ta provosht në gazetari, sepse shiko që ke aftësi për prezantim. Gazetari dhe prezantim. Në fushën e prezantime më tepër. Në prezantim? Po. Jo gazetari? Më pëlqen dhe gazetaria. Sidomos edicionet e lajme kam shumë dëshirë. I ndjek? I ndjek. Do t'i lexosh apo t'i bësh vetë? Me thënë drejtën jam e prirur, mendoj tek fusha e prezantime, ta prezantoj. Jo të dalësh në terren t'i bësh ti. Ta marrësh ti lajmin. Tani në qoftë se para nuk realizohet edhe e dyta nuk do isha keq. Mendon se bën dot një lajm me një ngjarje që ka ndodhur? Atëherë duke marr sepse s'kam asnjë lloj eksperiencë, mbase po të trajnohem edhe mundem. Mund ta bësh. Mund ta bëj. Nuk mund të flas diçka. Ato duhet ta gjykoj. Amon më amerikancën. I menduar. Kristina Matira, kuaj notizia t'ja kulpito? Sot në mëngjes, cili lajm të bëri përshtypje më shumë? Me thënë drejtën, të jem realiste, sot nuk i kam parë lajmet, sepse jam çuar shumë herët dhe kam marrë thuaj para, që t'isha, jo në orar, po t'isha një orë para orarit, se më pëlqen korreksia. Quindi, sei stata la prima per essere la prima sulla notizia, pra, ma ti sei dimenticata di ascoltare la notizia. Je këtu për të qenë para në lajme, por harrove të dëgjoj lajme. Okay, shiko, që jo, nuk harrova të dëgjoj lajme, por duke dje, qenë dje, jo, që të mos u bëj keq. Ta pyesim për dje, ka dëgjuar lajme dje? Ë? Se sot kanë qenë me emocionet për këtë që po bëjmë. Amen. Dje, lasha perdere. Atëherë, po dje atëherë. Cili ka qenë lajmi kryesor? Po. Dje ka pasur shumë lajme, ishte një vrasje që kishe bërë një femër, duke, dhe më thënë, me qënë se isha abuzuar seksualisht, ajo kishe kryer një vrasje me thikë. Ishe njëri lajmë. Një lajmë tjetër ishte që, ishte, dhe më thënë, ishe ngritur në protest autoritetet e transportit për punojse që nuk ishen paguar për 3 muaj dhe për muaj të e prapambetur. Nuk kisha shumë informacion. Për shembull, në qoftë se unë do të dërgoja tani të cocoja, është bërë protesta për transportin publik. 4 orë nuk ka funksionuar dje, qytetarët janë shqetësuar. Si do ma bëje një kronik? Ti nuk ke fare njohuri bazike të gazetarisë, por çfarë do bëje? Ma sillje lajmin mua në do shkoja në teren. Do shikoja situatën. Po. Çfarë do bëje? Dhe pikë së pari do merrja informacion. Sa orë kishte? Thuaj informacionin, më thënë, ti grevën e di 4 orë nuk isha autobuza në për Tiranë, njerëzit në për stacione, pritën, u vënuan punë, shkollë, bëj një lajmë, dy rreshta. Atëherë, mënyra se si do t'a prezentoj, lajmin. Atëherë, bëj një anoncim, nuk po të nxjerr në teren, se e shoh që nuk e keme shumë dëshirë, bëj anoncimin. Atëherë, sot në qytetin e Tiranës është zhvilluar një protest, për blokimin e transportit, për faktin sepse
punojësit nuk kanë marrë pagat. Kjo ishte arsye e protestës, por nuk do të zgjasë shumë, pasi është paralajmëruar që do të zgjasë deri në orën 9, ka filluar në orën 7 të mëngjesit dhe nuk do zgjasë shumë. Për më tepër informacion, pastaj. Tesoro, il mio amico Saimir qui. Miku im Saimiri këtu. Ha scritto jo. Shkruajti jo. Però io ti faccio una domanda per trasformare io. Gjenienza e shkruajti vetë jo në Italian. Per trasformare jo in po. Në po. Come si chiama il presidente della Francia? Ti ka emrin presidenti i Francës? Çrëndsi ka presidenti i Francës, xhanom. Presidenti shqiptar? Ai nome di un paese straniero. Presidenti shqiptar. Ka emrin një vendi të huaj. Bujar Nishani. Me Farede. Për fat të mirë, mediat sociale i kanë dhënë mundësinë secilit nga ne, që nëse ka ëndër të bëhet reporter, mund ta realizoj. Filloje një herë aty, dhe ndoshta në një moment tjetër në televizion. Okej? Okay? Ta filloj tek reporter? Në faqen tënde në Facebook, fillo raporto. Okay. Dakor, nisë njërë aty me Farede dhe pastaj shohem. E dashur, të falenderojmë. Si kjama Holland. E di pse kemi natën me Francën, se ka qenë një periudhë që në sodhi ca autobuza, që quheshin Savien. E para është nga interesat personale. E dyta, në edicionet informative, lajmet nga bota nuk është si që ndodh në Itali, apo edhe në vëndet tjera që kanë interesa globale, ku lajmet mund qelen dhe me ngjarje ndërkombëtare. Në Shqipëri përgjithsi nisin me ngjarjet. Të bëj një pyetje, kush ishin ngjarja? Janë pjesa e fundit e edicionit. Kush ishin ngjarja dje në parlamentin italian? Di që ka pasur një ngjarje në parlamentin italian dje? Ieri si sono picchiati come a sangue proprio. Dje u rrahën sa u bën gjak. E uno gli ha detto pure. Dhe njeri i tha, gjithashtu, shumë fjalë të pista dhe e di pse, sepse speakeri i parlamentit bëri giljotinën. A e di çfarë është giljotina? Italia no. No, in politica la giljotina. Giljotina në politikë çfarë është? Se non lo sai, non mi fare più domande a me. Në qoftë se nuk e di, mos më bëj më pyetje mua. Kush është giljotina? Ti Sonila e di? Është Alessio Vinci. Kush është giljotina? Ndërsa ky është Emir Kot. Kush është giljotina? La giljotina è quando c'è un emendamento. Giljotina është kur ka një amendament në parlament dhe parlamenti duhet të votojë, po arrin afati fundit në mesnatë në mesditë, nëse parlamenti akoma s'ka votuar, kryetari i parlamentit mund të vendosë fare votare comunque të bëhet gjithsesi votimi dhe të ndërpritet diskutimet o il decreto legge al voto dhe të hedh në votë dekretin. Pra, e pres kur duhet mësoj këto gjëra unë. Si giljotina? Next! Dorina është beqare. Asnjë eksperiencë të mirëpashme të mirëfillt në gazetari. Në fushën e gazetarisë, unë dua gazetarin, por ke shkruar speaker lajmesh. Do të bësh gazetar apo speaker lajmesh? Ta kuptoj mirë mirë. Afro mikrofonin, goja. Tani unë mund t'i dëshiroj t'i bëjt gjitha, po më shumë knajsin djetë e këtë speakeri lajmeve. Kush është speakeri preferuar? Ti. Përveç me... Speakeri, ja. Pa speakeri. Përveç teje, Saimir Kodra. Saimiri nuk është speaker lajmesh. Saimiri është moderator i një programi investigativ. Që quhet moderator? Të pëlqen të prezentosh çfarë thon? Pa tjetër. Po, e di që Saimiri përveç se prezanton dhe është gatues i asaj buke. Pra gatuan edhe lajmin që del aty. Ti do ta bëje këtë gjë? Patjetër, pse jo? Cosa vuol dire essere primo sulla notizia? Ç'do të thotë ti jesh i pari në lajm? Ti stai annoiando un po' tu? Ti stai un po' per noi? Po mërzitesh, ndoshta po mërzitesh pak apo jo? Jo, jo. Allora, parla dritta. Sei un provino di giornalismo. Jeni një provim davanti alla bocca e rispondi alla domanda. Cosa vuol dire essere primo sulla notizia? Mikrofoni para gojës dhe përgjigju pyetjes. Ç'do të thotë jesh i pari në lajm? Nuk e di. Dorina, për çfarë ke ardhur? Për çfarë? Apo tra rruga te, tra rruga. Jo, unë kam pasion gazetarin edhe do të dëshiroja shumë të bësha pjesë e gazetarisë. Si, në çfarë? Dëshirë është shumë e madhe, në çfarë? Çfarë ndjer e aft? Cila është pika jote fort, kompetenca jote? Ku nuk ta merr njerëj? Aty je para, e ndjen që nuk e konkurrencë. Nuk ka. Me gjithë baterinë që po përpiqet të karikoj, Dorina, e dashur, je në klas? Në vitin e fundit gjimnaz maturante. Qa do të vazhdosh? Për qa ke qef? Shpresoj shumë. Jo për gazetari, mos më thuaj, jo gazetari. Jo, gazetari vazhdo. Për gazetari. Do të vazhdosh për gazetari. Se shumë e nevojshme, besom. Rasti i mirë këtu ishte për të kuptuar që e ke të domosdoshme. Në rast se do të realizosh ndër për të për gazetare, të paktën ta nisësh nga shkolla. Okej, Dorina? Bukur. Faleminderit. Faleminderit, Dorin. Dorina, mi dispiace, non puoi essere prima sulla notizia. Dorina, ma vien keq, nuk mund të jesh te i pari në live. Hajde njerë.
Hajde një sekund. Ha, ha. Më thuaj njërë. Qatë të temë? Qatë pyten? Pyetjen për pse ke ardhur këtu, arsyen pse kisha ardhur, edhe pse doja të vazhdoja gazetarin, pse doja të bëhesha pjesë e si dole? Jalla ish mirë. Pse? Kisha shumë emocione, ndoshta nuk arritja të jap maksimumin, nuk e di. Quhem Sashenka Andreka, jam studente gazetaris në vitin e tretë. Eksperienca të mirë fillta punësimi, jo, por eksperienca praktike. Unë kam bërë praktikën për 3 muaj në televizionin Planet, gjithashtu 2 muaj e gjysëm në TVSH. Vinë nga një qytet i vogël dhe aty jam marrë me të gjitha prezantimet e festivaleve dhe koncerteve të ndryshme që bëheshin. Oda Dibrani, nuk e di nëse keni informacion, e kam prezantuar për 3 vjet rresht. Nuk e di nëse mund të jap një përkufizim të saktë të lajmit, por lajmi për mua është informacioni që merret, përpunohet dhe i çohet publikut nga gazetari. Stand-upi është lidhja direkte që bën me studio, në qoftë se je në teren, gjithashtu, do me thonë, daljet e tua në kronik her pas here. Atëherë janë 3 burime, burime dorës parë, dorës dytë, dorës tretë. Varet se nga vjen burimi, në qoftë se vjen nga institucionet përkatëse, ato quhen informacionet dorës së parë, do me thënë konfirmim, ajo është konfirmimi kryesor, pastaj tek personat e tjerë që kanë qënë të implikuar në ngjarje. Kuptoj, po pse duhet jetë eksperienca, ajo që duhet vendosë për ne? Atëherë, përshëndetje, jemi këtu në qendrën rajonale Sarant, spitalore Sarant. Si që shikoni dhe vetë, problematika fillon që tek muret. Muret janë të prishura dhe kjo nën kupton fare mirë se çfarë shërbimi ka këtu. Teksa përpiqesh të marrësh ndonjë intervistë nga të sëmurët sot, ata pohojnë gjithashtu për kamerën tonë se ka mungesë të theksuar ilaçesh dhe personeli gjithashtu refuzon të kryej Nuk kam. Jo. Po më pëlqen shumë që të jem e gjitha fushave, mendoj se i bëj i arri. Nuk e di, mendoj që t'jesh e shkathët e t'i dish gjitha gjërat, mendoj se mjaftojnë për që një gazetare. Më thuj, që t'than njerë, ha? Ja, më bënë ca pytje, u përgjigja, kaq. Kaq, që t'than në fund, finalja? Finalja nuk kalon. Pse? Ta than pse? Që meriton. Ke shumë konkurent që kanë eksperiencë. Anna Bego. Pa. Anna Bego, si emër personazhi librash, Anna Bego. Pa. Okay, Ana Andi ke... Bega, më kujtohet. Gazetare, Andi Bega, po. Gazetare? Po, kam mbaruar gazetari në vitin 2010. Aktualisht studioj master profesional për redaktori. Kam filluar si vjet. Samir Moza Pitare ti du. Na erdhi, më duket se e gjetëm. Po eksperiencë pune? Eksperiencë pune kam patur 2 muaj në Radio Stinët, ndërkohë që kam qenë edhe në shkollë. Në vitin e tretë kam qenë aktualisht atëherë, 2010-ën. Vjetë, në periudën nëntor, dhjetor, një muaj, okay. Kam qenë dashur, vetë gazetar. Shofë tu që ki qenë praktikante një televizion. Po. Qfar mësove atje? Ndryshe nga teoria që unë kam bërë në shkollë, ishte shumë ndryshe. Qfar mësove në atë televizion, kur hyre? Shumë gjëra. Qfar pe? Shumë gjëra që si kisha parë në herë, në televizion. Sigurisht që ke parë gjithë kamera, po ti si vajzë qfar mësove, si Ana? Atëherë, mësova gjithçka që ka të bëjë me televizionin, mënyra e qëndrimit në televizion, lajmet, mënyra si organizohesh e lajmi. Ke dalë në terren? Po, kam dalë në terren. Çfarë lajme ke mbuluar? Aktualisht kam qenë në lidhje me arsimin edhe shëndetësinë. Disa lajme në lidhje me këto. Shiko, jemi 5 gazetarë, secili me nga një kamera përpara, me nga një mikrofon, flaka është përpara. Ti çfarë do bëje ndryshe? Mënyrën e dhënjes së lajmit, ndryshe nga gazetarët e tjerë. Ndërkohë që flaka binte dhe shkatronte çdo gjë, ti e ke mendjen tek mënyra ndryshe e dhënjes së lajmit. Jo. Si ta krije balukën djathtas, majtas? Ana, ke mbaruar për gazetari, ë? Po. Më vjen shumë keq, po nuk është kjo, nuk është kjo një gazetare. Prova Salvartio. Po provoj të po tentoj të shpëtoj unë. Se mentre c'è l'incendio incontri il capo dei pompieri, cosa gli chiedi? Dersa po ndodh zjarri takon shefin e zjarfikësve, çfarë do t'i thuash atij? Moment thjesht do çfarë ka ndodhur,
edhe... Ka rënë zjarë, që ka ndodhë, ka rënë zjarë. Po që më këtë, io sono il capo dei pompieri, fammi la domanda. E zëmë se unë jam shefi i zjarë fixëve, më bëj pyetje. Ose jo, në lidhje me që se ka njërës në godinë, ose në që se është diçka, ose në një shtëpi, apartament, varë që mund tjetë, ose palatet në ndryshme. Ana, për mua, jo. Për mua, jo, sepse ke mbaruar gazetarie e dashur, dhe unë presë që nga ty, e vetëm unë, për dhe ata që në ndjekën e ekran, që ti të shkëlqeje këtu në mënyrën të folurit, oke, emocionet ato janë të bugre, janë të mira, mund të të blokojnë për një moment, por faktin që aty ka 10 të vdekur dhe fjalia jote e parë do të ishte numri i viktimave shtuar nga zjarri që sapo ka rënë Sonila. Ktu është kthyer një tragjedi të vërtet. Ky është lajmi që ti duhet ta jepje dashur. Për mua jo. Ci sono dei ragazzi che hanno meno esperienze di te che hanno parlato meglio. Ka të tjerë që kanë pasur më pak përvojë se ty, por kanë folur më mirë se ty. Mi dispiace, non può essere prima sulla notizia. Nuk mund të jesh te i pari në lajme. Emocionet janë duhen kontrolluar, është lloj profesionit. A mund, ma per questo che tu po, prima mi dicevi, per këtë që ti më përpara më thoshe me të drejtë. Ai i pari nuk kishte asgjë, në fakt nuk është vërtet që s'kishte asgjë. Ai në një farë mënyrë arrinte të thoshte un jam këtu, sepse duhet të bëjësh, që ai nuk ka bërë shkollë gazetarie. Që ai mund të quajë një moment që emocionet dhe atë pak sens gazetarie që ka e bllokuan. Që vajza që ka 100% gazetari, ka vite shkolle, emocionet e kanë bllokuar 50%. Por më tepër që po flasim për diçka që është lënda e parë jona. Domethënë lajmi i fundit është një gazetar, pa lajmin nuk ekziston, nuk. Më vjen shumë keq. Është vërtet, është vërtet. Është vërtet. Është vërtet. Sul atteggiamento delle persone. Po le të përpiqemi të përqendrohemi tek qëndrimi i njerëzve, tek instinktet. Edhe ne instinktin po testojmë. Unë më shumë po ecim me instinkt, po ju a them këtroç. Domethënë nuk un për veten nuk kam mbaruar gazetari. Jo, nëse nuk marr përsipër të flas me kompetencë. Po nëse nuk jep asnjë shenjë gazetari, që kam mbaruar për gazetari, kjo është, ëh? Next. Në mua kjo më vret. Next. Jam Altin Tufa, vim nga qyteti Kavajës, studioj për shkencë komunikimi në Universitetin Hënoj Plot Beder, një universitet privat, viti i tretë. Dhe në stat diplomimi për të kaluar në master, të cili ndaj në dy profile, ose në gazetari, ose në marrëdhënien publike. Në fakt, terrenin pak e kam provuar vetë, përderisa unë drejtoj një emision në radiofonik pak a shumë argëtues, por ka në disa raste kem patur edhe emisione me tema të ndryshme që të preken shumë edhe në çështjet sociale, ku kemi dalë edhe në terren vetëm me kolegen, edhe më ka pak e vështirë për në fund kur jeni në proces përfundimi të punës, duket shumë e bukur, domethënë kur arrin në përfundim. Nuk e di, më pëlqen kjo të diskutoj të çështjen që është futur tani në kohët e fundit, çështja e tek policet femra që janë futur si një pik modeli, domethënë në organizatën e policisë. Ja, teme fort, ja, për duke diçka që ja vlen diskutohet tani, domethënë përderisa po vinë disa ndryshime të ndryshme, nuk e di çfarë mendimi kanë, domethënë në mentalitetin shqiptar. Okej, kanë kaluar rreth 8 orë. Vazhdojmë të jemi këtu në këto audicione në këtë ditë të katërt për të parë se cilët janë talentet e ardhshëm. Në fakt janë gjetur disa shumë interesant. Ishin disa të reja që në fakt donin të bëheshin moderatore, speakere. Shumë të pak të ishin ata që duan ta provojnë terrenin, por do të jenë në prova shumë të vështira kur të filloj talent show. Ne jemi këtu, po marrim thjesht një kafe, po bëjmë pak pushim dhe kemi akoma të tjerë të cilët presin për jashta. Ne do të vazhdojmë të qëndrojmë këtu derisa të përfundojmë me të gjithë. Juria është e lodhur, por jo aq sa për ta përfunduar këtu. Kjo është vetëm dita e katërt. Duhet të ajo pika e parë atë që dukesh bukur dhe mirë. Është Petrina Gorica. Quanto tempo è che aspetti fuori? Prej sa kohë është po pret për jashta Petrina? Deri në orën 9. Kjo kur ke që po pret? Ke ardhur që në orën 9. Avresh aspettato ancora un po? Do kishe pritur akoma më shumë? Po, do kisha pritur. Se stufata un po? Je mërzitur më pak? U mërzita jo, mërzita u lodha në fakt. Jus. Isha gatshme të prisja edhe më shumë derisa të vinte rada. Pse? Pse të prisje kaq shumë? Jam shumë interesuar, studioj për gazetari edhe do të më pëlqente të kisha një eksperiencë, tani janë nga diku. Nuk do ishe më mirë ty e tash të bënda thoshe, që është kjo punë, kam që në orë 9 që ju pres juve. Se nuk revoltohesh? Gazetarët janë mësuar me pritjen edhe ne... Janë mësuar apo... Me pritjen. Duhet të presin. Tani janë të detyruar edhe... Të presin. E ketë nevojshme dhe të punosh dhe të studiosh paralelisht?
E bën për arsye jetese apo do ke dëshirë të bësh më shumë për eksperiencë, po pse jo për nevojë, domethënë. Okej. Do të ishte për një studentë. Në çfarë viti je në gazetari? Un jam në vit par. Në vitin e par gazetari. Çfarë lloj gazetarie do të bësh? Politike. Politike. Domethënë kemi zgjedhur profilin që tani. Që tani. E ndjek politikën e ditës? E ndjek, po. Tema më e rëndësishme diskutuar mbrëm në parlament. Kush ishte? Këtë se kam ndjekur në fakt mbrëm. Nuk e ndjek. Kush është debati më i fortë politik i momentit? Vazhdo. Më thuaj 2-3 tema, nëse nuk të vjen një. Debati më i fortë. Besoj se ka qenë çështja e korrupsionit, domethënë ose ardhja e Ramës në pushtet, domethënë që ka nisë një diçka e re, domethënë fushën e politikës, edhe ky është debati më i përfolur kohët e fundit. Shëndet se mirë, fjalë për të, po që korrupsioni është korrupsioni, atë e dinim ne. Po Petrina, e dashur. Unë shikoj që aty je trajnuar, më sa kuptoj, alkol kundër drogës në këto vullnetare. Vullnetare, ëh? Në shoqata kundër alkoolit, drogës dhe duhanit. Më jep një lajm, më bëj një lajm, je për gazetari droga në Shqipëri. Me dy fjalë, çfarë do bëjë një lajm për drogën? Sonilat ka thënë që dua një lajm sot në orën 8 për drogën në Agon Channel. Atëherë unë do të trajtoja një çështje problematike, domethënë zona ku unë jetoj, më shumë për lëndët si hashash, domethënë që është mjaft problematike, sidomos aromat që ndihen. Po te fundi ndoshta mund të bëja një foto të djemve që e konsumonin aty. Diçka domethënë që përbënte lajm. Se ti chiedo di andare nella città in Albania dove c'è il più grosso problema di coltivazione della cannabis, dove vai? Të shkoja në një qytet të Shqipërisë ku është problemi më i madh i kultivimit të kanabisit. Ku do shkoja? Në Lazarat do provoj. Kome që vaj? Si do shkoja atje? Me makinë. Me makinë. Do shkoja me makinë. Bravo. Dhe si do vije në Lazarat? Ti stavo mandando a cavallo, guarda. Gati, gati, po të nisja me kanë. Ai ha avuto fortuna. Që lodhe me fat. Petrina, je në vitin e parë të gazetarisë, që do të thotë akoma ke ende shumë për të mësuar, lidhur me metodologjinë, etjerë, etjerë. Problemi është që duke lënë më njanë këtë pjesë, asnjë fjali nuk e çove deri në fund, ke thënë do të bëj, po ku do shkoj, po do ta lija, do ta bëj atë. Asnjë fjali deri në fund. Kam shumë dyshim që ti mund të jesh në lajme, po e para mund të jesh në lajme. Po, mund të jesh. Një ndër disa. E para në lajme për momentin, nuk e lexoj dot atë. Dëshirën dhe ndonjëherë edhe një lloj besimi edhe të tepruar, edhe mungesë modestie mund të ketë njeriu. Thotë unë bëj edhe pik. E thotë të gjë me një besim të fortë. Për mirë shë i le fjalit për gjysëm të gjitha. Desë mikrofonit se nëse do që kjo pjesa jote të dalin në transmitim, mos bëmë zhurmë. Alesio. Okej. Çfarë mendon? La vedo piuttosto timida, però come sapete non è necessariamente un minus, por nuk është në një minus. Però non vedo plus. Por nuk shoh pluset. Semir? Në fakt unë jot që ju kam thënë studentëve të tjerë që kanë qenë për gazetari, kanë qenë ato që kanë mbaruar. Më thënë pas vitit 3, kishë edhe me master. Dhe që thasë unë ilet jenë vit parë, këtonë, por... Para se ty e ti e dashu këtu në bëm një debat, ose më sak shkëmbyëm disa ide me njëri tjetrin. O është, ose nuk është. Unë për vete, pa munges modestie, nuk kam bërë shkollë gazetarie. O e ke, o nuk e ke lajmin, fjallën, ritmin, brënda. Pasaj batutat e këto janë diçka më shumë. Edhe të shkëndijen, është një shkëndij që ndoshtë të ti e ke, po akoma nuk e ke parë dhe vetë. Të duhet dhe pako të pjekësh brënda vetës atë që do të bësh. Ndoshtë ti do të jesh Amerikania e parë në lajme mas 3 viteve. Po e njëta... Po e njëta histori. Ndoshtë... Jam shumë i sigur që edhe me këta që kanë mbaruar shkollën që gazetarina mendojnë diçka kështu që merr një letër në dorë dhe lexo lajmin. Sepse paktën nga videot që shoh e lexojnë. Tre çereko këtyre janë kështu. Sot në Tiranë u zhvillua një mbledhje shumë e rëndësishme. Do bëjmë këtë e quajmë gazetarinë. Do bëjmë çerkare di Tiranë. Duhet të përpiqemi që të nxjerrim nga këta djem. Shkëndijen. Però non dovrebbe essere il nostro mestiere, por nuk duhet të jetë zanati ynë, duhet të jenë ata që duhet na tregojnë të shkëndijë. Janë ata që duhet të hyjnë në flak këtu brenda. Do të jenë të kenë marr flak këtu brenda dhe ne ta kemi shumë kollaj. Next. Të vëshërësh një pagë që ne e paguem çdo muaj, domethënë.
është një lloj tarife që paguhet, por nuk e definoj dot me të treja akronimet që i përkasin. Jo, për voja televizive jo, por në shkollë gjithmonë kam qenë pjesë e këtyre aktiviteteve, domethënë prezantuese apo diçka tjetër. Prezentete. Prezanto, fol për veten. Përshëndetje, jam Valbona Bezati, jam 18 vjeç, aktualisht jam maturante. Pasioni im për gazetarin ka nisur që herët, jam përpjekur shumë që të bëjmë pjesë e tij në mënyra të ndryshme. Një nga aftësitë e mia më të mëdha është të shkruarit, prandaj jam përpjekur të shkruaj periodikisht në gazeta shkrime kryesisht kritike, kritike politike ose kritike sociale, të cilat mua më prekin shumë. Pastaj për pjesën e televizionit, janë shkrime të formës opinione, reportazhe, janë të formës opinion. Opinion, nga e merr informacionin për të shkruar? Përpiqem të ndjek çdo seri të lajmeve të përditshme, përpiqem të shoh në internet lajme të ndryshme dhe përpiqem të tua ato që po, përpiqem të shoh ato që më rrethojnë. Për shembull, kam shkruar për shkollën lajme të ndryshme të cilat kanë që më kanë prekur mua personalisht ose që kam parë që kanë prekur të tjerët. A ti je maturante Valbona? Po, unë jam maturante. Je maturante dhe shkruan shkrime kritike? Po, kam shkruar që kam qenë 16 vjeç. Shkrimi jot më i mirë, për çfarë teme ka qenë? Mendoj që i mat gjithmonë thotë që shkrimi më i mirë është shkrimi im i parë, i cili është i ftohtë i ngrin arsimin në Shqipëri, është një kritikë e cila ka bërë buj, nuk e di nëse do quhej kështu, mbase nuk do ishte modeste, më kanë komplimentuar dhe më kanë folur dhe zëra jashtë rrethit tim miqësor dhe në avokati popullit. Po sepse në një farë mënyrë ishte një shkrim kritik për mënyrën se si ishin bërë gjëra deri tani në shkollë, mënyrën se si ato organizoheshin, në mënyrën se si funksiononte, sa pak e rëndësishme ishte që nxënësit të mësonin në një ambient i cili ishte i ngrohtë, sa pak e rëndësishme ishte. Mirë në rregull, dakor. Çfarë vol dire essere primo sulla notizia? Çfarë thot për ty ti jesh i pari në lajm? Ti jesh i pari në lajm, do thot ti jesh më i miri, të dish ta përcjellësh lajmin, ti jesh superior mbi lajmin, jo të mposh ty lajmin, por ta mposh ti lajmin, të dish se si ta japësh lajmin, ti japësh emocionin e duhur, tonacionin e duhur. Ti japësh atë që ti mendon në lajme dhe jo vetëm ta marrësh atë shablon, por ta përpunosh lajmin dhe të dish se si ta bësh lajmin dhe si ta përcjellësh që të shkojë te çdo njeri ky lajm. Come si chiama il presidente della Francia? Che ka emër presidenti i Francës? Hollande. Quello dell'America? François. Poi Amerikës? E Amerikës Barack Obama. Bene. Je gatshme po të ndodh një ngjarje jashtëzakonshme të marrësh kamerën me kameramanin të nisësh direkt? Jam njëri që karakterizohem nga ambicia dhe guximi. Këtë do telefonoje të pari në rast se merr vesh se ka ndodhur një zjarr i fuqishëm në qendër Tiranës. Policin? Doni pompieri? Jo zjarr fiksit. Sepse këtu në Shqipëri nuk funksionojnë ai shumë zjarr fiksit. Nuk po kërkon të shuaj zjarrin, po kërkon lajmin. Vi djash. Më pëlqen. Më pëlqen edhe mua vetë. Dai. Bravo. Mirë. Alla prossima. Për mua quhet. Edhe për mua. Quhet. Mirash. Faleminderit. Hajde dashur. Është patike, i vaje. Patike, shkathët. Ishin bazat e zanatit, nuk i ka, por ka instiktin. Titulli. Në hatjen. I ftohtë ngrim arsimin. Shumë i bukur. Metafora. Shumë i bukur. E po i pensa ke kozën incredibile, se sapeva il nome del. Gjë e pabesueshme, dinte emrin e presidentit francez. Më në fund. Ja pra, erdhëm sërish në fund edhe për ditën e sotme. Unë me bluzën Kurajo kam vendosur që në 10 ditët e audicioneve do të mbaj të veshur këtë bluzë. Pse? Të japim Kurajo gjithë të rinjve të rejave. I gjetëm disa që do të marrin pjesën në spektaklin e madh në natën e parë që do të startoj. Ju kujtojmë në mbyllje, në orën 18:30, nesër do takohemi sërish bashkë. Me mua Artion Vreton dhe Jurin, Sajmir Kodrën, Alessio Vincin dhe Sonira Meçon. Shihemi nesër.